Situata e krijuar në Durrës së pari si pasojë tërmetit të nëntorit 2019 dhe së dyti për shkak të izolimit nga COVID-19 ka rritur ndjeshëm kërkesën për strehim. Përfaqësuesit e agjencive imobiliare e vlerësojnë si shqetësues këtë fenomen, sepse është shoqëruar edhe me rritjen e çmimeve. Kemi një situatë në Durrës në cilën çmimet kanë pasur një rritje të konsiderueshme. Kjo për dy faktorë. Faktori I parë është sepse me prishjen e apartamenteve, numri I konsiderueshëm banorësh kanë le të themi kanë gjetur strehim në stokun që ishte I apartamenteve dhe njësër të tjera janë prishur duke lënë një vakum në lëmin e gjithës aftësisë apo kapacitetit të qytetit Durrësit. Dhe faktori dytë është faktori I qytetarëve të cilët duke përfituar nga situata e le të themi tërmetit rritën artificialisht çmimet. Rritja e çmimeve të banesave me qira jo vetëm është e konsiderueshme sipas operatorëve, por edhe e ndjeshme, ku shifrat më të larta I përkasin zonave pranë qendrës së qytetit. Nëse një apartament në periferi është vlerësuar në masën 10 apo 12 mijë lekë, përpara tërmetit, pas tërmetit ka mbërritur diku 15 deri 18 mijë lekë. Ndërsa në le të themi qendër, kjo rritje është reflektuar gati një lloj. Pra nëse ka qenë le të themi 20 mijë lekë, apartamenti ka shkuar 30 mijë lekë qiraja mujore për një apartament. Ndërkohë, megjithëse procesi mësimor po zhvillohet online për arsimin universitar, studentët janë akomoduar më herët në Durrës dhe kanë hasur jo pak vështirësi për gjetjen e një apartamenti me qira, I cili këtë vit I ka kushtuar më shumë kohë dhe para. Studentët kanë qenë në fokusin tonë si agjenci, sepse ne gjatë muajit korrik dhe gusht bëm le të themi një inventar të pronave të disponueshme që le të themi mund të gjenim në Durrës. Fatikisht ne vërejmë që kemi një rritje të çmimeve dhe studentët preken së tepërmi. Studentët kanë kërkesa le të themi kryesisht zonën e qendrës, sepse e konsiderojnë këtë lloj zone si të mirë apo të sigurt për banim, gjithashtu dhe për një punësim të mundshëm, pra duke alternuar studimet dhe punësimin, sepse gjendja ekonomike është e dobët. Pra kërkojnë çmime le të themi të ulta, sepse nuk kanë realisht mundësi që t'i përballojnë. Dhe akomodimet janë 3 apo më tepër persona. Në Universitetin Aleksandër Mojsiu në Durrës, rreth 70% e studentëve vinë nga rrethet, duke bërë që gjatë kësaj periudhe të rritet ndjeshëm jo vetëm kërkesa për strehim, por edhe çmimet.